Tresha, Donald Bora Beatrix, në Big Brother VIP Albania, është tema më e diskutuar ditëve të fundit. Edhe në prajmin e sotëm, Big Brother VIP po diskutuat për marrëdhënien e Donaldit me Beatrix dhe Bora. Sot, jashtë shtëpisë më të famshme shqiptare, njerëzit janë ndarë në dy grupe, Donald dhe Bora. Gjatë fjalës së saj, Beatrix tha, se është në siklet nga kjo situatë e krijuar, po që ndjenjat për Donaldin vazhdojnë që t'i ketë njëjta. Jam në siklet, por ndjenja ime për atë nuk ndryshon, tha Beatrix. Beatrix po ashtu i kërkoj falje Borës. I kërkoj falje Borës, tha Beatrix.